El Said Hysaj ka hyrë zyrtarisht në histori duke u bërë lojtari me më shumë paraqitje në kombëtaren shqiptare. Mbrojtësi Shkodran ka arritur shifrën rekord prej 94 ndeshjesh duke kaluar çdo emër tjetër që ka veshur fanellën e Shqipërisë. 31 vjeçari u hodh në fushë në minutën 77 në miqësoren ndaj Jordanisë duke shijuar këtë moment të artë në karrierë. Ky është një moment historik për mbrojtësin që aktivizohet me Lacion dhe një shembull i përkushtimit, profesionalizmit dhe vazhdimësisë në shërbim të përfaqësueses shqiptare. Që nga debutimi i tij në vitin 2013 Hysaj është bërë një shtyllë e mbrojtjes dhe një lider i vërtet në fushë duke kontribuar në sukseset më të mëdha të kombëtares, përfshirë edhe pjesëmarrjen historike në Euro 2016 dhe Euro 2024. Me këtë arritje El Said Hysaj vulos emrin e tij në librin e artë të kombëtares shqiptare.